Pa humbur kohë, e ftojmë sonte në Robi Plakët ku do vetë bendi, e një gati. Please welcome. Xheneta! Hey! Çfarë orkestre gjynah që po shkojnë nesër? Janë tu shku në Ukrainë. E kanë një darsëm. Xhenet, mirë se erdhe. Qatun, Gjenki qatun duhen mërë kështu me këto tigra. Pa plan a si një marrë vesh, a? Ja, si na marrë vesh. Po. Bile kishum ndryshu. Menojnë a njëjtë. E a merren vesh vajzat kështu kur shkojnë najkun mu vesh njëjtë, a ju pengon? Mu s'më pengon. Po, Se nuk është ftyra njëjtë, trupi njëjtë, dikujt nashta i rrin ma mirë se mu. Vallaj, këgja një farë tigri mu ke bo. Jo, zbukuru mas bigut. Dojnë me na... Qëtu pi që jo morë diçka të më pengu, a me qanë të shkollës i ardha? Qa ka mërë, a në shkollë kemi shku mas të çka? Jo, bre. A na ke prune? Milion. A mama pa ka. U, mos ka morë me veti. E, që kjo tigri, që kjo tigri vërtet, jo këto dyjat. Po, në Gjakovë të e që të nona vetë, a dini atë vicin? Një maqër të i hongër ketë qentë e qytetit, mocat e qytetit. Po, është. A është maqër? A është synet i bom? Jo. Edhe pja bojnë ata, ku e kanë morë be qëtë farë maqori, kejt i myti mocat e qytetit e qentë, pihane, krejt anë këni. O, tigër, po, tha në Gjakovë, tha, si kanë thonë me hongër buk. E, a me nxerë? A të nxeri? Mocën, mocën. A është mu ka tek qika mja ble, a është problem i mojt? Servisin, a kanë shtrajt? Pak. Ama pak, ama. Kjo është maci. Qi. Emnin? Maci. Veç maci, a? Shumë lehtë. Si m'ja lon, kur të linë qikë, që që ja ke lonë emnin qikë? Ej, a lëshon kime që kjo racë? Po, lëshon pak. A përshojmë na kime. Ani, arrin? Po, maci rre atë ullo. Që direkt në gjeks. Po, a? Din, ky po mirë. Ko shere pasna? Marakli. Veç mos pa të pengon të mikrofoni, se nëse s'të pengon maje. Ja, s'më pengon. Ja, tash e maci. Ani, Xhenet mirë se erdhe. Mirë se ju Se ne gjeta. sëm pa kush se kena nisë që shtu na zakonisht. Po, Unë e vi me energji që ata. Po, a, ata qeli një, jo la s'me ta më sheli, po po ta qeli. Ki që shumë më qitë për studios. Pasha zotin. Se niva që po Rrim sonte bujmë nesër, theshin. Xhenet, je hup, në Shqipni ke nejtë ma shumë, po më doket. Po, gjatë verës po, e që tash që të mujin e fundit pak ma shumë në Kosovë. Unë të kum po ty veç njerë largë e konë me një nej diçka që më konë të po, knu. Edhe më ke përshëndet. Kum përshëndet, ama kështu lajë se pas na po kur ku ke ma e mirë se në kamerë. Faleminderit Dikon e shumë. qëtë, mu ma bënë, po ti ko ke i vogël më rena, qysht kena, apo? Po. Fakt është që kamera qëtë pak anë këne, Pak ma ndryshe. Tash basketbolist nuk jam në unë një shifra, po aty jam mërët kënë aty në kamerë, po na dukesh, se ata televizorat e vetë. Ma bojnë që ashtu, Ata bojnë po aty, ja a? me vogël, po sherrin e kam të madh. Po dhe diamantat janë shumë të vogël, po do të këgja punë mi ble ato. Se sa herë ma kanë bu femrat, u që e pas këtë vogël, që s'kum ditë mi Po thonë. i sherrin e ka të madh. Që s'kum ditë mi thonë. Ku po shkon Diamantat. Nese. Apo, a don me shtin qonë të shkollës? S'po më E pas ka dhe qebën e vetë. Hm? Te mentori do ja, të sërin atje. Mos na merr ku ma qarushi, po s'ka pas ku me lonë.